Viku Kalari hedh akuzat e rënda, Belind Kalliçi nuk e ka përfunduar gjimnazin. Evi Kukalari ka hedhur akuzat e forta ndaj kandidatit të Sali Berishës për Bashkinë e Tiranës, Belind Kalliçi. Në një postim në Facebook, mbështetësia e kreu të Partisë Demokratike Sali Berisha, Evi Kukalari akuzon në rënd Belind Kalliçin se nuk e ka përfunduar të plot gjimnazin në Shqipëri dhe se ka mashtruar në formularin aplikimit të fakultetit në SBA, duke kryer një krim federal. Si mund të jesh njeri u i vitit në politik, kur ke gënyer për diplomën e gjimnazit që nuk e ke mbaruar, dhe më vonë gënje në aplikacionin e fakultetit në Amerikë, duke thënë se ke mbaruar gjimnazin. Ky konsiderohet krim federal në SBA. Pastaj thotë se e fitoj bursë sepse ishte kampion tenisi. Po që i vllai punonte te ky fakultet kur ky kampion fitoj bursë, e deklaroi, e fitoj apo ja mundësoj vllai, ju qofshi me këta mashtrues dhe me këtë mediokritet.